Kosovarë shqiptarë njën për atë dhe dashuri. Ngroja globale po avancohet në përmasa 18. Sektori bujqësis njët si ndërsektorët më të sukses shumë Kosovë. Bokseri Ukrajinas, Oleksandr Usyk, deklaroj se do të mundi Tyson Fjerin. Rruga Dritan Hoxha, parkingu i rrugës Dritan Hoxha, nuk do të punoj për dhe ditashme. Shkretira Saharës, kësh pas liçenin më të madh botëror. Po, ama ka dhe pulat që i bojnë ka dy bondit. Bashkimi Kosovës me Shqiprin ish proces krejt, sish politik. Qumshti i dhis e përmirësan dukshëm shëndetin në format të ndryshme. Urbanizmi i takon drejtorisë e urbanizmit. Amo, Materazzi foli për herë të parë, qysh Ziaden Zidani e ka godit më kuk. Harqi, shumë u shtritu. Kosova varfër po vazhdon Kosova varfër po vazhdon të shkolloj numër të madh mjekësh. Mandarinat, shumë vrapomikona. Amo, qumshti i dhis e përmirësan shëndetin në format ndryshme. Dielli është i ftoftë. Moca i konë në shpirta. Folklorin Kosovë ka filluar të zhvillohet e kultivohet në te i mose. Ama ma mirë është ma ungër kase me Pidoan. Ismail Kadare hala nuk e fitoj Nobelin. Kolitja të nëzën frymen. Harqi, shumë u shtritu. Qëto a thea dhe maherët? Po thua? Ani. U ka lioj alem. Ani. A dolem të rrethi? Të rrethi smetit ashtu? Jo, të rrethi unë. Mirë mbrëma shikues të nderuar. Mirë mbrëma dëgjues të nderuar. E pse dëgjues? Sepse ka dëgjues që kanë qef me dëgju, po s'kan qef edhe me të shiku. Po ka edhe shikues që kanë qef me shiku, e s'kan qef me dëgju. Sepse pa shikim nuk kem dëgjim. E na do ta vendosim njerë shikimin e pastaj dëgjimin. A e kuptoni? Ani. Ani. Mirë mbrëma shikues të nderuar. Mirë mbrëma prap shikues të nderuar. Unë e thonë të nuk jam vetëm. Asë unë e thonë të nuk jam vetë. Unë jam vetë i dyti. Edhe unë jam vetë i dyti. Se me kanë jetë. Me ty. Edhe unë jam me ty. Shikus të ndëruar, mirë mbrëma edhe njëherë. Sonë të me të vërtet e kemi një show. Kemi një show, ku në show do të kemi gjithë shka. Do të kemi muzikë, do të kemi humor, do të kemi edhe më të bisajt në studio me musafirin tonë. Që do të thëtë? Do të thëtë? Gjithë shka. Gjithë shka. Shqipëri për fillim është ka po janisëm në shonë tonë, në spektaklin tonë. Mas parit kisha thonë janisë me nëj supë, e të në mvarët, qka sati unë, qka ta lypë, kishë me vazhdu. Atëherë shikus të ndëruar emisioni, show, ka nevoj për ritem, ka nevoj për dinamik. Shqipët të rrethi, ardhëm, pa pe presim në ikon të rrethi, a qa po bojmë? Na po presim edhe po ftojmë në vazhdim musafirin që kemi personte që e ka hopë edhe pëmenuj me hopë marë, edhe nëzet. Ajo është thonë të profesorin dërum, Hajrulla Fejza. Tuaj me duha të kitje. Një mërëma, prof. Një mërëma, prof, mirë se jërë. Një mërëma, mirë se gjitha. Prof, si kalove? Mirë, hëmderit. Po janë njësëm vitit morë, mirë e morë me juve. Alo, se keni njësën? Jo, alo, po të prejsëm ty, prof. Me këshillat e tua, këj popull ka nevoj për këshillat e juja. Pas kam i u shku morë këvit. A, sigur të kemë, 100%. Para se me fillu, Alem. Ja, po shërbim një ujtë talë për profën. Ani, fëndit. Nështë adhe në zëjët debati ma shumë, e kënej në alë fladitum. Prof, ujtë është domëzdëshëm. U shërbim për shumë sene, me e shu etjen, dhe kërko shumë nëzëtësi me zbut pak. Prof, dere sa ti të ambientohesh pak, unë e du me knu një kong, edhe dojmë me vazhdu me mua betë. Edhe me knu kong të ashtë një, avë që kështu një kong? Kong e vjetër, po e kohës për momentin. E kohës për momentin. A kishku kong a dashnis tash? Shumë kishku. Ja, kërë të zërë. Shumë kishku kong dashnis, se kë popull pak një kong dashnis. Zakonisht edhe shkruhet pak për dashnin, edhe kënohet pak. Ta mën kong përfil të dashnis, se kong, qëfar dhe kong shko, po kong që ka një do me thoni e dashnis, ka pak. Kong të arshiloku, t'i thujnë. Po, po. Oshtë kong e kohet stash prof, stash për momentin, masina u ka një këvizat, oshtë kong e vjetër e kënume për Ilir Shashirit, unë e thonë dhe për e kënoj, qaj sot moj?
pandemi. Ashtë t'i klakon jem të bo halo me neve, këtu s'na kanë arru. Po, sigurisht. Po, zhjojnë ma mire, prof, për sotë. Prof, ma s'pari, dojmë hi ka profesioni. Hajde, për hajë koft. Hajrullah Fejza është i vetmi profesor i seksologjisë në Republikën e Kosovës. Normal që kemi nevoj për këshila, se na si shqiptor, pa shazote, ko gjashëm flasim. Kështu, fjallë t'i kem na... A pun t'i kem... Prof, këm dasht me dvet, këm dasht me dvet, para se me fillu njeri mardhanit. A është ma mirë me kon ingit, a me kon und, apo para se me fillu mu në shmongë në isen let, po a bën me hongër dhe ranë. Mardhanit seksual është nevoja e tretë, që përdu, është ushqimi, është gjumi edhe seksi. Jënë pandashme. Qëtë komenu e para. E, ti me në nënkeqë. Në vend tretë është, në ko largë e treta, mirë është në vend treta. Edhe, ashtu sikur në ushqim edhe këtu, është mirë me fillu me një farë salate, me një supë, me një në seksologi njën si paraloja, pastaj me kalu të menyja kryesore, edhe me prijetu atë mëllësine në fund që vjenë, që përfundojnë me një orgazëm të knashmisht. Që shtu një farani në seksilizim. Një para gjellë me t'ja dhe. Dhe më thonë edhe aty prof, mja njës pisë supesën, që të ishim na pisë supes, mja njës me dollin të spishtë. Gjithësësi. Prof, a ka naj statistikë se cili popull banë më shumë t'i mardhoni seksuale, edhe pse bashkë shqiptartë? Ka shumë mite, po statistika nuk ka kush bërë më shumë, ka statistika kush bërë më pak. Më pak bojnë japonest edhe korant për shumë arsye, ndër kryesore të jenë mungesa kohës edhe mungesa e hapsirave. Banimi në Tokjo, si pas statistika, pas i përdojnë një statistikë tash, banimi në Tokjo shumë i shtrajt. Edhe ata banojnë në banesat voglat, ngushta, ku mardhonja seksuale kërkon një farë intimitet e një hapsinit diqka, ata që ato se kanë, edhe se kanë kohën shumë, mas punës shumë, edhe statistikisht dhije që frekvencë ose shpërsia e mardhonive seksuale më rrëna një jove, është me ullë të atje. Të na, pas përën s'kem statistika, e dyta, pilotë sene, dhe i sa e më shku me studiu seksologjin, ku me ndu që u konë qashtë të qysh flasim na. Po tash, kur e kom studiu mirë, nuk jem bashkë aty ku... A jo, a? Nuk e më pretendu, jo. Na dhe i lojmë punë të nasë gjo, prof. Hajtë sëtë për njësën. Prof, jasë skenarit një pytje se mërë dhe aty për aty. I vetëmi seksolog Kosovë. Po. Ka ideja me studiu? Ideja njerëzit studiojnë gjithë shka. Ose kur ju theja, për shemullë rethit familjarëve, njerëzit njëfshin, a ta mërën njerëzit a i gare si batuta, apo e mërën shumë serioze? Për fatë mirë, aty ku vendosët në familje të ngusht, se kom pas problem. Për shortja është punëtore shëndesore gjithashtu, është shumë e kuptushme, edhe asë matë voglin dilemë se ka posë, nëse ti ke vendosë, ke vendosë, fëmija kanë qenë gjithashtu një moshë që nuk ka pengu shumë, për tjetë pasaj së kom posë shumë të loshë, po për fatë mirë është pritë, në familjen tamë të ngushtë edhe gjomë është pritë mirë, në shosëri është pritë mirë, është normal kur të forësh diçka për herë të parë dhe kur të forësh për seksin gjithmonë, ka zona që kundështojnë, pse ka që haptaz, para verës isha një konferencë për dhimbje në Prizren, edhe... Dhimbje koke? Për dhimbje. Për dhimbje. Ata të gjithë tjerë folin për dhimbje të atyrave ndryshme, unë e fola për dhimbje seksuale. Se jo gjithmonë seksi është i knatëshëm. Shpesher për cilët me dhimbje. Edhe, masa ne po të regojnë, në audiencë dikush kështon, atë që ka që hapur duhet me folë në kësi të bimesh për seksin. Në thonë, edhe nëse në komunitetit mjekësor, ende ka hezitime. Njerëzit më shohin si me habi, që s'ka tërë pëse i folë të gjona ka që hapur, ka që thjesht, ka që shlirë, po u rekomposi rutin tash, edhe nuk di me folë në dyshe, nuk di me thonë, a i sene, kjo sene, kështu, po në thojmë seneve me emën, ashtu që shikan, po për fatë këtë që i kom blibë fjallër gjuhës... Ati e kofshin, ati e fësuim jo ikë, prof. I kom blibë fjallër gjuhës Shqipe, si kemë fjallër në, edhe s'kam fajnë njerës i si përdurin. Në fjallër gjuhës Shqipe, asë s'ka penes, asë s'ka vagin, për shumë, Shqip. Këto penes e vagin në terma latin. Në fjallër gjuhës Shqipe, si kemë. Oshtë gishti, oshtë hunda, o veshi, organet seksuale, si kemë e mërtu. Si kemë, hezbe sana. Do të kanë konvent me mirat ujdeq. Prof, si pas historisë, mas i veç je i fushës. Historisë seksuale, ki vjallë. Po, një që dyshi. Kush e ka bo mas pari këtë punë? Qysh logaritet? Njerëzimi u kriju... Kush e ka njësi pari? Njerëzimi u kriju për një mardhone seksuale. Edhe na krejt, jo, gjithna, ndashtë flasim, haptas, ndashtë jemi shefim, po gjithna kemi ardhë prej një mardhone seksuale.
edhe njerëzimi është kriju prej një marrëdhënie seksuale, edhe shumohet prej një marrëdhënie seksuale. Edhe i pari, sigurisht kanë qenë, na i thejmë Adami e Eva, dikush Hova e Ademi, ata kanë qenë njerëz të parë që kanë bërë seks edhe prej tyre është zhvilluar dhe është shumohet jeta. Ja, po shpesh shipe. Prof, seksi është më i mirë në shtëpi apo në motel? Se shumica po shkojnë në motel tash. Seksi është i mirë edhe varet shumë me kënë e bën. Nëse ki partnerin e mirë, bën edhe shpjeden motel. Edhe në ruari. Nuk ka shumë rëndësi ku e bën, është shumë rëndësi me kënë e bën. Po dhe se në shpje bëllia ki seksin falë, pi shpis, e në motel për kime pare. Pse po harë gjana i me shku në motel? Nga njëherë është mirë me ndru ven. Me ndru ven. E partnerin me ndru. Vjenë ma mirë. Asi po thullë ven me ndru. E partnerin me ndru? Edhe ma mirë. Për shumë arsye, ka njëherë njerëzit blokohen vetë vete. Fillojnë me konsumu një marrëdhënie seksuale në një farë forme që ata mendojnë që është mirë, po me kohën ose kalon monotoni ose nuk funksionon. Edhe shpesh herë kur njëri prej partnerëve është më i mëshëm pak, del merr ndaj mësim dikur e bën diçka dhe e bën njerësi dhe vjetjes edhe përmirëson shumë. Refreskon pak. E gjatë marrëdhënies seksuale, cili shpenzon më shumë energji, a partnerja apo partnerja? Se na po kjo shumë rrehem gjyks. Marrëdhënie seksuale janë dy partnerë. Na nuk i dojm as partneri as partnerja, janë partner. Në atë moment po. Janë barabartë të dy. Edhe varësisht kush ka epsh më shumë, kush ka vullnet më shumë, kush mundet më shumë shpenzon. Nuk do të thonë që duhet gjithmonë partneri me shpenzu energji më shumë. Marrëdhënia seksuale ka dy faza. Kalon prej parës deri në katërtën. Sigurisht shpejtësi të kjerit janë. Automatik është, a? Jo, është manual. Manual. Është manual edhe tash mbaret në cilën fazë, ka do faza që duhet me dhonë energji më shumë, po ka plot njerëz që e kesh kuptojnë tash këtë Prof. angazhimin, energjinë edhe në atë fazën e katërt, edhe i jesin kretë për një ngarkesi fizike. A ka faza se s'ta merë gazin hiq? Ka. Nalet, në qatë vend. Prof, ka. Mosha ma mirë, a konsiderot të moshkuj të femrën atë është të njetë apo dalën? Ose që shme thonë, ajo ojka e jetës e moshës që njeri mundet ma shumë të me shiju se... Se cili e ka ojken në moshën që është. Seksi është aktivitet i përjetëshëm. Nuk mundesh me i thonë dikujna ke bo mjaft seks e zbuz bo mu. E ka një limit ligjor kur fillën, por nuk ka limit kur mbarën. Limitet ligjore janë, duhet me arrit pjosha, mosha e pjekuris fizike, mentale, psikike, për me mujtë me angazhu marrëdhënie seksuale, që ajo është një mosh, një bas që së bërë maheret. Për ndryshe, aty e ndaj është gjithmonë e mirë dhe ajka është për momentin, për muë është ajka në moshën në 60 vjeçare. Për ty, s'u di sa e ki, për se cilin moshën e vetë, atër është ajka. Ka dikush që në moshën e rinis, ose atë fillimin e marrëdhënie seksuale, asë se ka pas përvoje, nësë dijen, ndërkohë e ka mësu, ka po një qka ka lezu, ose pej përvojes kam përparu dhe e ka rrit atë ojken që për lipni atë mardhonit matë mira me i bo në ashtar moshën 20-50 vjeqore. Po prof, për shambull, po së pëzojmë se na e logarisim, po e marë shambull që nështë ta nuk lidhet, po mendoj, si kur një mjetë që bën shumë kilometra edhe dikur lodhet. Nëse në moshë marinore bën shumë kilometra në këtë drejtim, kur i bën të vjetë, a lodhësh apo a jia prap aktiv? Ves marrëdhënies seksuale kënë nuk vlenë. A nuk vlenë? Sa ma shumë është ma mirë. A, kondicion është? Sa ma shumë është ma mirë. Ta shumë të pikfejnë kilometrat për shusovë. Prof. Ajo, veç edhe pak deshta me saru, aj miti që sa ma i ri, është marrëdhënies seksuale me mirë, nuk vlenë. Në farëforë marrëdhënies seksuale, po thëmë, për tri jetë, bëhet me mirë, duke kalu me një mosh dhe kërë i mbrinë, kërë i ke plesu dhe nevoja tjera. Në moshën e rinisë, kërë ka të telashe eksistenciale, kërë është mosha e lindjes fëmijëve, kërë janë dorëthona që njerëzit kanë me kriju edhe mira materiale, me bostrehejme, diçka, pak jetë kohë për seks. Nësa në moshën kërë kryhen këto obligime tjera, kërë janë rritë fëmija, kanë marë vetën pak, atër është për shumicën e çifteve, është ajo koha kur fillon me lulzu dhe kur fillojnë marrëdhënies seksuale të mira, të këndshme, të lezetshme, të kënaqshme, sepse i kanë kry punë tjera dhe përkushtohen më shumë njëri ndaj tjetrit. Prof, në kushtet normale, sa zgjat marrëdhënia? A varet te individi? Varet shumë. Po
ma por në vete diçka për shkencë, për statistika, so, tha, këtu ko statistika, ko shkencë, ko konsorcium. Një marrëdhënie seksuale optimale është 57 minuta. Por, nuk do më thonë që vlen për gjithë. Unë e këmë shku një liber, seksualiteti umane, dhe ju mundu në atë liber me shru për kushtet tona kosovare sa është optimale, dhe nuk këmë mujtë me gjithë asë i konsensusi me thonë që ka që është. Dhe këmë marë përfundim që një marrëdhënie duhet me zgjatë, aqë sa i mjafton të dy partnerve me përjetuar gozën. A është e 2 minuta, është 5, a është 10, po gjithsesi është një limit. Mi 20 minuta marrëdhënia seksuale ka lënë monotoni, e hup më atë efektin, e hup atë freskin që e ka pas, kështu që është mirë që çiftet me tentue, gjithmonë që me përfundu më rreth 20 minutë. Ka limite kur quhen marrëdhënie që kryen herët, ka kur janë marrëdhënie që përfundojnë vonë, po atë kohën që e lip të optimale është 57 minuta. E me pas ratën e kreditit në qatë moment, sa dhe mundet me zxat? A heq? Së të këfilan heq. Prof partnerin, qysh me luftu me knosë mas shumë ti? A existan e formula në i? Partnerin duesh me e knosë... Partnerin, në fakt. Pes të nga troj zanët, prof. I thash edhe ma herët, për mu jem partner. Partnerët? Partner, mune me konë, për dikon është partner. Për gjithë konë është partner. Na asnëherë nuk i pysim në ordinonsë, a jej a je i martum, ose a ki burë, ose a ki grue. E pysim a ki partner. A vesh partner? Vesh partner. Partner mund me konë kushdo. Ka herë mund është me posë edhe partner afarist? Po, është partner, të une vim për partner seksual. Prof, një pytje që herë kohëve të fundit, të nanë republikën tonë, pëndosë shumë shpesh. Nuk e di atë kam pytë dikon tjetër kër e konë, do është ta me vetë, pëndosë shumë shpesh njerës që janë në një mosh, që pëmesin në për motele, në për hotele, po, është një... Aje dukuri, për shama, se vjen deri që... është një temë që e kemë diskutu në për studia, po nuk është e tepër të me folë pra. Ka raste, kur njerëzit vdesin duke kry marrëdhënie seksuale. Vdesin duke kry marrëdhënie seksuale. Disa vdesin shpe, po nuk bëhet e madhe. Disa vdesin në motel, dhe normal që bëhet e madhe, bëhet objekt i jetimit, pse që është vdesin. Seksi është aktivitet i rëndë fizik. Kur thamë aktivitet i rëndë fizik, është gojë i rëndë, dhe nuk është për gjithë kënë. Duhet me pas një farë limiti sa kujtëzën zemrë e dikujnë me u aktivizu gjatë marrëdhënie seksuale. Seksira halimi kërta nuk ka për gjithë kanë, alim? Marrëdhënie seksuale, kur kalujnë, thamë ma pare me shpejtësi, kur kalujnë shpejtësi në tretën, të katër, kur vinë në faza për orgazmës, kërkujnë angazhim edhe fizik. Është problem për personat pak më të më shumë, të cilët vënën e ejakulimi. Insistimi me çdo kusht, çdo marrëdhënie seksuale me përfundim me ejakulim, shpesh rrecon në mbingarkesë zemrës. Dhe ata njerëz vdesin nga mbingarkesa e zemrës. Tani ju lum fojnë, jo ka qenë e partnerja e re, jo ka pi vjogër, jo ka bërë jo ka bërë. Çfarë do të thotë më dal prof? Se to preparatet që pi përdoren. Preparatet që i përdorin, preparatet si preparate, janë borna, nuk janë preparate, janë borna. Ode borna, i dhe stimulus. Jo stimulus. Çka janë ato? Janë borna, thjesht, janë borna, preparate farmaceutike janë borna. Po. Për cilat profesori i nderuar Ferit Murati ka marrë çmimin Nobel. Po. Me marrë çmimin Nobel, jam bërë 100 analiza, hulumtime për me marrë çmimin Nobel për të. Nuk duhet me javlon fojnë borna. Bornat, nëse përdoren keq, nëse përdoren pa uzim pjekut, nëse nuk i përmbajnë rekomandimeve, se cili bori mundet me jap efekte tila, jo veç Viagra. Bornat jënë të mira, po duhet me di që shme i përdorë. Po jënë trek prof edhe dë mjollë, ta pjëthojnë e dë... Po, për fatë kjesë që jënë do mjolëtën edhe shokolade... Ane, dikush e ka edhe mjolëtën edhe bletën. Po, ja, për qëto, jo, sincerisht, për shemë lukëm dëgju dhe normal, që nuk është... Po, nuk është shqetësim, ose të na jënë për fatë kjesë të ushitë në përpumpat benzines. Po, a. Përpumpat derivatëv, edhe është përmetar kjesë. Edhe ato shokolada, edhe ato mjolëta, nëse në përbomin e tyne nuk kanë preparate farmaceutike, efektit tyne është zero. Sa janë dëmshme, prof? Qfarë efekti kanë? Janë dëmshme, efektet mund me konë të shumëta, se aty nuk e dim sa është doza e substancës aktive. Ato bohen, prodhohen në për vendet pasigurta. Nuk specifikohen për mbojtje. Kërkon nuk shkum që ka substancës aktive, por në fakt ka. Tash kur ka, na nuk e dim a ka 5 mg, a ka 20, a ka 100. Edhe rreziku shumë i madhë për ata që i përdorin. Nëse duhet me përdor borna, duhet me shku te mjeku,
me ja përshku mjeku, me ja caktu mas pari dozen, pa. Me ja tregue qysh ka me marrë, është shumë rëndësi mekanizmin e veprimit, me ja spjegu qysh veprana i bari, qysh merët, kush kozo me marrë, kush kozo me marrë. Ka për se cilin bari, ka kontraindikacione, që nuk duhet me marrë kursesi. Edhe për këto, ka kontraindikacione absolute, ka njerës që nuk bën me marrë kursesi. Po, nëse i përdorin nga bimisht, është faj pak e atyne, pak i neve. Kur thëmë na, po flasë për komunitetin mjekësor. Nuk flitet për fatë keq, aty ku duhet me u fol, për seksi nuk flitet. Duhet me fol në ordinonsat pjekve. Në tonë ditën e kalojnë për biseda, në për kafeneja, në për restorane, të fol për seks, aty ku duhet me fol nuk flitet. Shkon pacientit e mirë, ku a je pyet gjithë shka. Ku ke qene, ku ke hongre, ku i ki dojte me këngësi, një pyetje thjesht nuk ja bën, a je seksualisht aktiv. Nëse ja bën një pyetje tjilë, e hap bisedin, dhe ku i tregon, po, jam po kom probleme, kom qërgullime, kom nevoj, tash mjeku i tregon, nëse ki nevoj, duhet me marrë këto, nëse e pinë këtë bari, këto e në efektet, nëse ki këtë smundje, zë bën me marrë këto, po këto gjonë nuk ndodhin të na. Mjeku nuk e pyet, a i ku shkon baratore me ble, as farmacisti nuk ja pas ja. Ma të voglin informat, edhe kjo e merë atë bari në njërët nga bushme, se nuk e din qysh vepron, edhe si rezultat, mundet me konë pasoja, po pasoja përshkakt marrjes nga bushme, jo përshkakt efektit kesë barit. Zdin qysh, e prof, deshta, më të boni pytje, rinia sotit, qka puna rinis tun? A janë aktiv, a janë... Rinia gjithashtë aktive. Gjithë aktive? Gjithë aktive, për ka njerë është hiperaktive. Kër janë hiperaktiv, ka mundësi me dështu. Edhe organi seksual kryesor i është trumi. Nëse trive zakonisht, ndodh, është normale me ndodh çdo herë një dështim për arsye të ndryshme. Edhe ai dështim kur i bëhet frikë, kur kalon në frikë, frikë për paraqitjes, kur ja nis me mendue a thu a kom me mujt. Mos po tërprohem, edhe mos të po puna me kënaqësh partnerin. Janë tri pyetje që e bëjnë për tokat njëri, është pamundur me funksionuar edhe njëherë pa e posë një konsultu, se pa të e kaluat problem. Këtu e në probleme ma shumë, zakonisht të tritë. Të rritë që mendojnë që seksi është ku me di qka, si dhe mos të ta që kanë marrëdhënie seksuale për herë të parë. Nëse qëllën me një partnere që nuk e përkra, nuk i përshtatet, ka raste për fatë keqë kur një thëtë ku e njësë, që ka pëdën, ose ja përqesh pamjen, ose ja përqesh madhësinë e penisit, edhe e shkojit, bo, a nuk mundet, e ka të pamundur me funksionu. Të va! Edhe aje kish pos grun, po se kish dosht fërë, tha, o ko pe kry, tha, po mdo kësi pe pagu ratën e kreditit. Po këzona. Prof, mas i kem të madhësia që fole, se të na, zakonisht, po klas për popullin ton doshtun, për shqiptar ton, bazohen në dorë, në hunë, në koma, a kanë të bëj këto me... Po së ma këshërë hunën. Këto kreqen mite. Apo, a? Kreqen mite, është e pamundur, për shembull, personat që kanë shtatën e vogël, për me bo muni ma mirë pak, është i farmiti, e thënë ata e kanë penisin e madhë, po nuk është e vërtet. Nuk ka logik me urrit penisin e madhë, mos me urrit pjesë tjera të trupit. Që thënë e në rrit, kështë në, e përdorin atë. Duhet me klasht me diqka vetën, kjo në kretë mite. Madhësia penisit nuk më varët për asë njën nga këtyne, është qështje që më varët pak për zhvillimit hormonal të personit edhe për fizikut, për gjithëshëm që e ka. Për fatë mirë, shkenca që e përmende më herët, ka statistika dhe e ka një limit. Edhe thëtë, gjdo penis që në ereksion është 8.5 cm e tutje, logaritet si penis normal. Tash 8.5 cm e kanë shumisa njerëzve, krejt pak jënë nër këtë mesatare, nër këtë minimum. Mesatarja penisit të na të shqiptarë dikun është rreth 14 cm. Krejt tjera jënë mite. Shqiptarë, he! Dikun krejt botën janë 2-3% masia e penisit të cilve është 1.17.5 cm. Kështë që, ku flasim për masim, duhet me pas parasysh për çka nga shërben masia e penisit. Mi efton, ose nga shërben për me penetru në vagin. Vagina është e gjatë 8-10 cm. Me krejt elasticitetin, me zgjerimin që e bën, me krejt atë përshtatin që mënohet me akomodu penisin, më rinë 12, eventualisht 15 cm, ka qështë. Sa dush me qenë penisi maj madhë, se këtu që po flasim si të për masa, nuk duhet se nuk oku me shkuma në të batu qitë. Që për bjën lemë si kur me pas kjerën e gotë, nga rorë të jetë gjithë sa mazë. O, loj, e ta për e kënë halë kërë. Po për fatë mirë, shumica jenë ati për atë. Sa do të me bo marrëdhënie, sa herë në ditje, në mujt apo
se dikush e ka më shpesh, dikush e ka më reduktim e 4-2, a më shpesh, më rrall, më pak, a dikush hiç. Është shumë individuale, një herë, pastaj është çështje e çifteve. Ka individ që mjaftohen me bos seks në një vit. Do të jetë dy herë, do një herë muaj, do mbrana javës, ka të njerëz që bën çdo natë, ka çifte që bojnë këtë 50 herë në natë, 10 herë. Është shumë, po them, individuale. Secili person është individ i veçantë seks. Kur bëhet me një partner, bëhen çift. Edhe secili çift e ka një mënyrë dhe një frekvencë, një shpërsi, duam i seks që është vlen veç për ta. Diçka që vlen për një çift, nuk do të thonë që duhet për tjetrin. Na kemi të lashë nga njerë me partnerët kur kanë kërkesa të ndryshme. Njoni prej partnerve ka kërkesa për marrëdhënie seksuale disa herë në natës. Shpeshta. Ky partneri tjetër mjaftohet me një marrëdhënie seksuale mbrana javës. Edhe duhet me i çka duhet me bëj, çka me vepruaj. Me mbledh, me i këshilluar të dytë, ky me e ul pak kriterin, ky me u rrit pak. Me rrit pak. Ti me shumë ndërprini mesatare. Pro, kam dashur të prek këtë tema pak më njeriu a lind homoseksual a bëhet homoseksual. Se sa unë di, domethënë OBSH-ja më herët e ka pas si smundje homoseksualitetit. E ka trajtu. E ka trajtu si smundje, tash e ka hekë, domethënë. Seksuologjia si shkencë shumë e re. Për dallim për shkencave tjera të mjekësisë, seksuologjia u zhvillua në gjysmën e dytë të shekullit 20. Shumë vonë, vitet 1950 e tutje, u zhvillu, kur thamë u zhvillu si shkencë, do të thotë bohëlumtimin e shkencë. Po. Orientimin në gjitha aspektet, edhe në aspektin fizik, edhe në aspektin psiqik, edhe hormonal, edhe gjithçka. Edhe kur ka filluar këtë orientime, është po, edhe në vitin 1973 fillimisht, Shoqata Amerikane e Psikologjisë, e në vitin 1992, Organizatora Botërore e Shëndetit e kanë hjek prej listës së çrregullimeve seksuale homoseksualitetin. Njeriu as nuk lind, as nuk bëhet homoseksual. As nuk është e trashëgume, as nuk është e lindur, as nuk bëhet pse don dikush. Homoseksualiteti thjesht është çështje kush tërhiqet seksualisht ndaj kujt. Personat që tërhiqen seksualisht ndaj personave të seksit të njëjtë janë homoseksual. Çka është diagnoza? As nuk e din në ko analizë as genetike, as në lej analize që ka me përsaktu për një fëmijë që shka me qenë në jetën e ti të arshme. Ai e merr vesh kur fillon me u tërhiqet seksualisht. Atëherë e merr vesh ndaj kujt po tërhiqet seksualisht. Por, kur po them por, homoseksualiteti ose orientimi seksual. Në përgjithësi, jo vetëm homoseksualiteti, edhe heteroseksualiteti, orientimi si tërsi është fluid, është rrshits. Njerëzit mundën gjatë jetës me kaluar prej një orientimi në orientim tjetër ose me qenë mix. Për që biseksual. Prof, a do të thotë për shembull, nëse një moshkull ka lënë ato, a do të thotë që ai është i ngim me këtë pjesën tjetër dhe dënë me provu ndryshe? Absolut jo. A jo, s'ka bajë. S'ka lidhje me të ngimet, është thjesht çështje që e ndjen dikush. A ndodh për shembull ndrimi i hormonave? A mundet me ndodh për shembull me ndrimi tash kur dalim të hormonit është diçka tjetër. Ajo është punë çështje gjinisë. Është identiteti gjinor. Gjenia dhe seksi, gjenia dhe seksi janë dy termë. Për shembull, unë po supozojmë, unë filam fistekun për gjabë, dhe edhe e kom ditë që orientim që është në regullë. Edhe tashën po marrë vërë që ka orientim tjetër. Dhe me thomë, pse devijaj qaj, pse dulë pi binorve? Mas pari nuk është devijim. Okej, okay, mirë. As nuk ka dalë pi binorve. Unë nuk lejë me i thonë që regullim as devijim. Okej, okay, më falë, prof. Jo, ta shpër mu në pi kondit tërë, nuk jam i zanotit. Dhe profa pi kondit tjetër. Unë prej kondi shkencur, për klasë. Nuk mëj me të leju me thonë që është devijim. Është tjeshtë, vjen, ajo që thash maheret, është fluid, është rëshëtës. Vjen një moment që e ndjen që po të rriqet seksualisht dhe i personave të seksit të njëjtë. Unë kom rastë, kur vinë në ordinancë, shqetsohem për këtë punë. Është në lidhje dashurie, për shembull, ose është i martuar. Po fillon thotë kur po i shoh personat e seksit të njëjtë, vëm. Po më vjen i far epshi, po ekscitohem, po nuk po duhe, edhe vinë me kërku ndihmë, a ka ndaj bore, a ka diçka me e ndalë. Nuk mune, a sunë me e ndalë, a sa e vesë me ndalë. Thjesht është qështje e ndjenjes. Ato që dikush e ndjen, nda e kuj për të rriqet seksualisht. Nuk do me thonë që dikush është homoseksual e ka me të njëtën. Mund duhet që me kohën i kthejet aja. Su e lena të puna? Nuk është që e lenë. Allah, jo, Allah. I kthejet. As nuk është me të lone, as nuk është me të marne. Për shambull, shembull konkret të më marr. Okay. Për sa ti mundesh me thon tash
po du me bo seks me dikan seksitet. Me t'jap krejt pasurinë e botës e kitu. Edhe ata, ata bile shumicit rastes na përqeshin neve. Se në qysh bojnë seks me personat seksit kundër t'i pas vet. Prof, edhe një dukuri, kove të fundit, të në Republikën tonë, për shembull, vajzat reja kanë lidhje me njerëz të vjetër të më shumë. Çështja e lidhjeve nuk njeh mosh. Nuk njeh kufizime. Po është, është punë interesi apo punë ndjenje dashnie kjo? Punë shka... biznesi. Gjithçka. Gjithçka ka pak. Gjithçka. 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 Gjithçka ka pak ushtirje për sa këtu. Ajo që thash më herët, për një çift është një arsye tjetër, për një çift është një arsye tjetër, për dikon është thjesht çështje e lidhjes intime, për dikon është çështje interesi, çështje biznesi, çështje hakmorrje. Shumë shpesh ka për hakmorrje, ndaj partnerit ose ndaj të dashurit, çështje e mungesës në marrëdhënien që ka ekzistuese, është që me kus po merr asgjë, rastësisht vjen në kontakt ose i vjen puna me konsumu marrëdhënie seksuale me një person të moshës madhore. Kjo vlen për të dy seksit, jo vetëm për vajza. Edhe plot djemtëri angazhohet marrëdhënie seksuale dhe thënë janë shumë mirë kur kanë marrëdhënie seksuale me një grua të martuar ose të moshuar pak. Nuk është me i paragjikue. Pse? Sepse arsytjen të shumë ta. Edhe është normale që personat matë më shumë, janë matë kujdes shumë, e ka një qasë e pak ma tjetër, mundën me i ofruhe. Kam përvoj, ma shumë. Oh. Edhe përvojen, edhe atë stabilitetin, edhe edhin që ka kërkojnë. Dashnia, dashnia edhe seksi të dalim prej neve burave që vjen përmes syve. Na kem qef me pa, për me ungi, të vajzat dhe gratë që kom përmes veshve. Prof, sa ka, sa është e dobishme se sa e forcon një lidhje martësore, po supozoj, po e zojmë, marrëdhënia, nëse ajo është e dobët, a mundet me qëndru për shembull lidhja në ajt, nëse nuk ka aktivitet të mjaftushëm. A pëtën se për shembull kom një që i thëtën e ty du që shke që shtë du, a pëtën, në më thonë nëse sa në halo du, a eksiston kja apo ju? Ta shik përmere dy koncepte, edhe du është dashni, me dash dikon edhe bo seks, në dy që në të këtë ndryshme. Dashur, po dashni, e forcon thash? Dashnia është diçka tjetër, seksi është diçka tjetër, mune njerëzit me u dosh, po mune me u dosh shumë, por nuk përputhin seksualisht. Ato që tha maherët, ja. Nevoja seksuale kanë të ndryshme, edhe nuk jetojnë bashkë. Prof, dikush është me angazhime shumë, s'mundet mi kushtu rëndësi partnerit. Po. Qysh do të me reagu partnerja në ato moment? Nëse s'mundet aj, me të noqë. Është shumë individuale, ka partnerë... Ka pas raste, ka thonë, jam shumë zonë, jam shumë kështu smuj, kur gjonë. Ka partner që e presin partnerin tjetër, dhe disa të stabilizohet, ose rinë që ashtu, ka disa tjetër që nuk e presin. Del edhe e gjonë një partner që ka kuë ma shumë, edhe që i përkushtohet ma shumë. Nevoja seksuale, thash marrë, është nevoja tretë. Po. Shqiprimi nisim dikun, po lam gjys. E pat ndoket pyetjen a funksion. Kështu kreki që dert. Jo, obligim është nëse merret marrëdhënia seksuale kur bëhet për shumim, për riprodhim. Po shumica e marrëdhënieve seksuale bëhen për kënaqësi. Dhe momenti që njëri partner angazhohet në marrëdhënie seksuale për obligim nuk funksionon. Kështu më thon ta kry. Po, ta heki dert. Asnjëherë, po, as me hek dert, as me bëhet si obligim, ose mos me marrë në marrëdhënie seksuale si detyrueshme, në kohë të caktuar, pozicion të caktuar, vend të caktuar, është kanë monotoni. Prof, gjatë marrëdhënieve, çfarë muzikë më ndëgjon? Mos jam gumë lazgushin. A më ngulë oj me ta ja? Vesh loj me ti. Mas marrëdhënë, jam prof. Mas seksologi, mas i edhe këtë kongën e niva dhe kështë, në seksologjina e kemë një fashpërhi, e thëjmë, kur të trajtojmë pacient, është mirë, jam marrë zemrë me lonë naltë, në fjokë, me mbyllë dikun. Neve së në intereson shumë zemrë, kush kone dënë? Neve në intereson dy partnerë, kur dënë me bo marrëdhënë seksuale, me bo mirë. A e ka të dashur, a e ka grue, a janë të farë dhe raporti, për neve së shumë rëndësishme. Kështu as zemra, as kjo që e kalon e me bokat shumë, pse e kalon e këthe mu prap, të na nuk, jo, nuk ka shumë peshë. Prof. Të na dy partner, po dojnë me bo seks, ata dy me abot përshme që me bo seks mirë. Partner gjithmonë, falim, partner gjithmonë i logarit një qeft, apo veç partner? Veç partner. Veç partner. Partner, partner. Partner, partner kush do kush. Si vështitojmë sanet pak, si prof, po, se s'pëdijet. Dhe të dhejtë, prof, mas marrëdhënie, a do të me hongër buk, a do të me hongër a rejpë i partnerit, se nështë aja su mi, e ti e një. Marrëdhënia seksuale është mirë me përfundua kënaqshme për të dytë. Nëse njëri partner deli pa kënaqshëm për marrëdhënie, nuk i nevoj as me hongër buk, as rej, po gjitha gjosa të që me hupat partner.
mos më përsërit po ajo, për pas në marrëdhënies seksuale që bëhen me partnerin e përhershëm që e ki, me të duhet më përmirësu. Nëse në marrëdhënies seksuale në kohë të kënaqshme duhet me bisedu. Komunikimi seksual është qelësi i përmirësimit të marrëdhënieve që herën tjetër me përmirësu më mirë. Çiftet, partnerët, nuk duhet me hezitu me fol me njëri tjetrin. Me i tregue çka është mirë, çka po i pëlqen, çka s'duhet me bë, ku s'duhet me prek. Ka momente, sidomos te partneret vajza dhe gra, mjafton një moment, një lëvizje pa kontrollueme që më e dezorientue edhe e ka të pamundur me arritë në orgazm pastaj. Pra dhe duhet me komunikue në aspektin seksual, në kupton, me fol, me mimik, me gjuhë trupit, me gjithçka, me u koordinuar me partnerin, edhe me kuptuar kur diçka s'po shkon mirë ose kur është duke shkuar mirë mos me prish. E shka puna e dove si livdohen fart. Në që drejtim livdohen, a, kom bo kështu, a, kom bo kështu. Kur gjo s'ka pëtyjnë ndokët, a? Alem nuk e kom di që po bëjke kështu njetë për deshme ka që shumë abete, sa Alimi nuk e kom logaritë shumë serios kështu. Shumë më su qenë, ashtë më su qenë. Me ordinonës, ka njerë të na vinë pacientë dhe thujnë, doktor, të regom qysh me bo seks që me mytë dikë partijë. Që, këshore ti? Pythja për shumë të pjona. Që, këshore që farë pythja? I thëmë vend se me mytë mëso me bo seks me knash. Dhe je mirë. Po, një është mirë, profi, kam edhe dy pythja në të. Edhe jo, dhe diska pëtu me thonë se më shkencë, masi me përzika pak me shkencë. Po, sigurisht, po, po. Nuk njët në eras dikon që dikush dikon e ka mytë të bo seks. Sa do i madhë që ka qenë, sa do korpulent, sa do që ka qenë madhësia e penisit, nuk njëhet në i rast që dikush e ka mytë dikon të i bo seks. Ko raste, kur duhet në i gjakderdje të rastet e porës e në i ruptur, që e shumë trolla, po prej mardhone seksuale, sidomos burat që pretendojnë që e kena mytë dikon, është mitë se në... Po se në anjë... Prof, dhe është të me të vetë, për shemëll, tradhëtia të qiftet, nuk ndodhë për shkak të... Kjo nuk është pyetje për mua, në fjalën tradhti nuk e njeh. Okej, okay, mfal. Ose tërheq i fjalën. Tradhti është me shit Kosovën ose me tradhu. A do të thotë jo vka? Jo. Sa kjo tradhti, a? Jo, jo era reciproke. Me mua mos fol kështu, jo. Po. Ajo po nuk e di, ta më prof, më burrë, çdo më shkruajte në dos të që kam çën telefon. Edhe vetë po. Jo, jo tash ti është mirë me po pyetje nëse ka është pro ajo. Nëse s'është tradhti, qka është? E qka është, prof? Këmësitin në ka o të vlo. Unë e vesh meta, atë e si kërkore që, dangë unë e meta. Ja, me qëllim e potencoa. Më falë që do të me shprej me ty kështu, po tradhti o qa liron. Pse po tradhëtën? Dikush krija një lidhje dashurie, ose një lidhje martesore, ose një lidhje seksi me një partner me cilin s'është i martum. Qysh me qujtë? Aferë? Lidhje, jashtë martesore, qka do diqka? Jënë 101.000 arsye pëse dikush e krija një lidhje tjetër. Nuk është për muhe edhe për seksologjin, po thomë nuk eksistën si fjallë tradhtia. Allo e bëllë të mirë kokë. Parë me të thonë aty. Sko! Bëllë të mirë kokë anë lëmë. A me do me thonë? Në me jërë këtë të nëjë më ka të radhëtu, thëtë. Aferë, a mu i me thonë aferë? Thojnë. Më kanë tradhëtu, e kishë në tonë të tradhëtu. Aferë. Aferë. Tojke ishë tradhëtorë. Aferë në Shqipi bjen një qështje, një ndodhi, një diska që... Më kanë thonë aferë, me zbut pa. Një diska që kanë ndodhë... Korruptive. Jo, seksualitive. Seksualitike. Seksualitike. Prof, që ka du të me hongër na, edhe një pytje tjetër kam bini do si tam. Se kanë herë për du të me këshirë. Që ka du të me hongër me ushqy, që ka na bën mirë edhe që ka na bën keq. E ki fjallim për aspektin seksual. Po, po, po. Në seksologi njëhen si afrodiziak ushqimet që konsiderohen që e rrisin dëshiren seksuale. Po në fakt nuk ka bazë shkencore që asë një ushqim e rrit dëshiren seksuale ashtu që pretendohet të na. Ushqimi mirë është ushqimi mirë. Kur ushqejet mirë trupi, funksionën mirë në gjithë aspektet. Tonë, ja, ha, bastan. Ja, bre, pa, a, prof, a njët në atë punë me pashtetë. Po thash, ushqimi është i mirë, por ushqimi i tepërt është i dobshëm për marrëdhënie seksuale. Ja, përshë. Ushqimi i tepërt? Po, na i këshillojmë pacientët, ata që vinë me kërku ndihmë, që nëse kanë konsumu ushqim të bollshëm, 3 orë mas atë ushqimi, mas me angazhu marrëdhënie seksuale. Prof, një pytje pak ma spedip, a ka në i rast për shemëll që në i qift është i martum ko gjatë, për shemëll me vjetë, edhe kanë ardhë, kanë thonë për shemëll jemi të martum që një periudhë, kohore që ka, që pas kemi pas mardhonje kur? Po. Që po? Ko. Për një me? E jo pak. Sa, prof? Ko, me marrë me përqindje, dikun
20-25%. Jo për mes bajgore. Është një tukuri që quhet vaginizëm, që është shumë e shpesht, edhe vaginizmi konsiston në pamundësin e seksit me penetrim. Është një çrregullim psiqik, këtë psiqik. Është fjala të fa... Po për partnerën partnerja, partnerit, po. E partnerja, e cila për arsyna të ndryshme, mas shumë të psikologjike, rrethanore, kulturore, religioze, shumë rrethona, e bojnë asojna që me, e, po, me hiperbolizue marrëdhënien e parë seksuale. E krijon një frikë imagjinore, që marrëdhënia e parë seksuale dhe dhamë shumë, që ka gjakderje edhe asojnë e ngulitet në nënvedijen e saj, që hera e parë është e vështirë, është e dhimbshme, edhe... Rënë që është të dëmë, në zbana e heqë? Jo, nuk rënë, shtrëngohet, okay. Edhe ka të pamundur me u relaksue, edhe partneri moshkull e ka të pamundur me penetru. Në ordinonës kemi rastë shumë. Ata që jenë pak ma të lezu shumë, me thonë, lezujem vinë ma shpejt, ka rastë kur... Dhe të tjeshtë, në s'kanë ka shkujnë të na vinë? 70 vjetë. Ku pas në ordinonës me 70 vjetë kanë qenë të martum, po nuk kanë mujtë me konsumu marrëdhënie seksuale me penetrim. Pe këtyn e 70 vjetëve, një 3-4 këshin hu, fillimisht të hoxha, të shehi, të psikiatri, të psikologu, të kamos, po është çështje që kërkon thjesht terapi psikoseksuale. As krejt psikologjike, as krejt psikiatrike, as hoxha si krym pun, as shehi, as kërkush, po është terapi psikoseksuale që në kupton disa seansa në seri, për me mujt me andru asaj bindjet që marrëdhënia seksuale nuk dhem. I japëm këshilla, i japëm ushtrime me bo, ushtrime të bojnë të shpia dhe partijet e vetë. Ashtë dhimbja këto prof, apo mundet me kone dhe fenomen tjetë? Ashtë dhimbja imaginore. Ta shatë psiqike ju ko? Ashtë, jo ta shpsi, është këtë psiqike. Psiqike i botë, jo. O për pora si kam vetë testojës. Shumica për fatë keqë, ka plët mjekë që qështu ju thujnë. Shko e nalë këtë partnerin, burin mrena, dhe i thëtë farë burin e ti, shko më se pytë, nuk bohet me zëre e punë. Ja kam bërë përpora, nuk bëhet në vështësi. Përpora, ka qenë më ndryshe. Une, aja që e përmene ti, ka plët gra. Une, jemi sigur që një përqindje këtë gjemë madhe tyne e ka kalu kretë jetën e vetë reproduktive, pa rritë në gazë mas njerë. Po as ka pas ku ankohet, as se ka marrë kush për mirësjene e punë, as nuk, po, as kjo se ka di që është në gazëma, se se ka përjetu kur, të qka që se përjetën nuk e din që pëtë mungën. Të një ushqim nëse se nuk e dim sa është i mirë avokado, shumë familje se s'ka hangur kur, se di sa është i mirë. Prof, për këtë komunitet, një farë përësie mja dhonë, mja thonë që... Po. Mesajë i kryesor është që aktiviteti seksual, marrëdhënia seksuale është nevojë, edhe bëhet përveç për riprodhim edhe për knasi. Shumicën e kohës bëhet për knasi. Duhet me konë e knashme, edhe qiftet nuk duhet me ezitu me lypë ndimë për problemet që i kanë. Janë të pashmangshme problemet. Na, si vend, nuk mundem me dalë jashtë statistikave. Statistikat flasin që 30% grave nuk përjetojnë orgazm asë një jetën e tyne. Statistikat flasin që 30-40% të djemve kam problem me ereksion në bazë psiqike. Statistikat flasin që shumica e trive, dhe kënë rrëth 30-35% kanë ejakulim parakoshëm. Ja 20% kanë ejakulim vëndshëm. Janë probleme që janë në barë botën. Nuk duhet me hezitu me lypë ndimë. Së marë. Nuk është turpë, nuk është marë, po përveç për popullatën, është një thirë edhe njëre, edhe në këtë venë me shvizu, për komunitetin mjekësor, për mjekët, për kolegët, që mos me hezitue me hapë bisedat për seksualitetin. Edhe një, që, qëtash më kujtu se kom dash me të pytë. A i shko në udhës prof në shkolla tona, për shemëll prej kur, ishtë dash me u praktiku me koncilond edukata seksuale. A i shkon shumë a mirë, edhe ishin vedisud në shtadhe njerëzit ma shumë, nuk i shkon morë me folë ma ndryshe, se unë përmenoj që ishin eduku shumë a ndryshe, komuniteti i unë. Termi edukatë seksuale tash është zavënsu, se tash po përparën shkenca e seksuologjisë shumë, tash quhet edukim gjithë përfshirës mbi seksualitetin, edhe fillën në kopshte dhe përfundën në adoleshencën e rritur. Pra prej 2 vjetë derin 18 plus vjetë. Nuk është të na, nuk aplikohet. Jo, thashë se pi vesmin, sa për moj pithojnë një bomë, suna mësojnë sa në. Të nane për libra shkollor, jërë mënu me bo të iska, po si ku plëtësen e tjera, nuk dojmë i bo qështë duhet. Asë njëherë, Ministri i Arsimit nuk e merë mundin me këshilue një ekspert që e kanë të fushës, po bojnë programe, bojnë kurikula, e fusin
edukatën seksuale që po i thoni ju. Edukimin gjithëpërfshirëm mbi seksualitetin e coptojnë pjesë-pjesë, e futin dikon lëndën edukata qytetare, dikon biologji, dikon edasi. Le që e coptojnë ashtu. Po nuk e bojnë trajnimin, edukimin e atyne që kanë me dhonat lëndë. Ata s'ka një hori. Ta shka ndodhë, ndodhë që profesori ka dy pengesa. S'ka një hori edhe ka turp. Edhe dhe që la gishtin, pak i ka natu të rrëpace, shtetën. Nësa e i shkone praktiku me tana, kjo turpi, do me thonë veç, ishtë largu, se është shumë normale me mësu. Vendet si Holanda, Suedia, vendet Skandinave, ku e kanë këtë land, edukimin biseksualitetin, fillon prej kopshtëm, dhe të herë e kanë ma pak numrin e infekcioneve seksualisht transmitushme, dhe 20 herë e kanë ma pak shtazanit e hershme, 20 herë e kanë ma pak abortet e pa dëshirushme, edhe fëmija t'yne që mësojnë këto, kanë ma pak akte dhunës seksuale, janë matë mirë në seks se e kanë marë një edukat për shkollës. Ata din me vlerësu. Edukimin bi seksualitetin i ka 4 komponenta. Edukimin fizik, psikik, social edhe etik. Pra, kër dikush i merë informatat për këtyre 4 prizmave, është din me respektu trupin e vetë, din me thoni jo, din me tregu kur po ndodhë diçka, din me tregu kur e kërsnoni pedofil. Të gjitha imësor shkollë, nuk duhet bëja ndalue, me i thonë fëmive, mos treni me këto, po duhet me ditë kush është pedofili, cila qënë shenjat që dikush dërë me shprej tendenca pedofilie, gjitha këto janë sene që duhet me mësu shkollë. Në Kosovë nuk është shumë keqë, për fatë mirë, Universiteti UBT e ka si londë obligative në Fakultetin e Infirmerisë, londë mbi seksualitetin human. Por a mendojeni, infirmerët që dalin tash, sa një orin e kanë për seksualitetin. Kanë një hori për me i këshilue mas pari familjartë vetën, partnerin e vetë, familjartë e vetë, pacientat që janë vija e parë, kur dikush shkon të mjeku, infirmieri është i parë që japë informata. Këta tash pajisin me informata të mirë fillë, tash shkencore, bi seksualitetin, po është pak. është pak, është koha e fundit që edhe Kosova ju pashkanëzit trendeve të vendeve përparimtare që e kanë futë si lëndë obligative. Nëse në zonë si nuk notohet, nëse lënda nuk është obligative, është problem me thonë që e kemi futë shkolla edhe përmësojmë për të. Prof, a ma jep një mesaj mu, qka me bone ku qkejnë shpi? A me gra që ashtu 24 orë pa u nalë, a me reduktu pak? As pës me reduktuve, as me gra, po me bo, qka të bohet? Po thua? Edhe qka i bohet partnere sone? O, pasha zotëm, kështi ngu është mërë prof, po. Nuk është ngu është mirë me e gjithë një farë formë që më përshtat. Më përshtat se është kështë shpia, më përshtat. Me poja që thash merët me lezu pak gjuhën. A është dhe partneri për, a sështë, a është momenti, a sështë momenti, po me shku shpia është mirë, me shku me qëllim të mirë. Me vullnet mirë. Me vullnet mirë. Edhe me thokë ka me mytë partnerën. Veç këta më zethuja. Se pa ma. S'pa mund që me mytë partnerën, për fa? Nuk ka dhona shkencore që dikush e ka mytë dikon duke posë. Po qa me bo se unë e se pi dohonin? Se ku të kësha, bile kësha dhe iznja isha shliru dhe me kësha, a o këna o qa, e krema. Ka plet gjona tjera që mund është me bo dhe pe pi dohonin. Kretjen më të mira se bedhez dhe dohon. Po ha bolla. Jo, as bolla zë është aja faza e pasiksi quhet. Faza e intimitetit, kur qiftet relaksohen, kur lirohen sasit mdojat hormoneve, të dytë janë të knaqun, edhe me ishiju ato momente bashkë. Jo me uqua dhe me lonë partnerin, si dhe mas me e lonë një partner që s'ka mujtë me përritu orgazm për asynet ndryshme. Edhe aja tendenca që une e kryva mboj seks për veti, t'i boj që ka dush, veç ato më se bu. A muj me bo mbardhoni t'i këqyrë deputet parlament? Te janë olë mikrofonin atje, ma në olë edhe mu ka. Shkojmë pa unë zërë që një. Nga njerë dhe mundesh. Seksin ka plet rasti kur bëhet edhe për me mu relaksu. Me hek stresin. Seksi është antistresi maj mirë. Edhe bashk kur bëhesh nërvoz ashtu me deputet që përthu, përse me këtë do t'ikon, me pas një madhome seksualit mirë, liran shumë hormone që te i kalojnë a stres edhe përfiton. Kështu që është stimulim, edhe ajo me po diçka sene që s'duhet nga njëre, me umush mirë edhe me bo mardhore seksuare për me liru stresin tash. A pinjes të të nësa unë të në live që të ditë. Prof, me konë që ndërshku me tiketa, adenë si kur bim në radarë kështu për policisë, për shumë nga si popëll, se një me flasim shumë, a nga kishmush
vene etiketa. Jo bra fjalë kem. Jo bra fjalë kem na prof, a? Po, me kohë me etiketa, është fatkesisht... Tu nuk kesh vush të dështu. Ish vush shumë dhe s'keshim pas bugjet me i pagu. Ja, ja, pa, si kjerë se pjallojnë tash për por, ku më nalojnë e dhe. Prof, andje shumë. Na kishim pas apet shumë e folë dhe për një me është teme gjonë edhe është... Une me nejë që është e dëmës dëshme dhe nëse dikush kam rea thonë ua që kam folë, na jo rastisht e kemi zjedhë profën në konsumë të këto. Edhe kem shumë nevojë si kur popull me u eduku në këtë drejtim, po menej. Na duen këshila tua, prof. Une kuptej që këtë program ju është ma shumë show program, po une nuk mune me dalë jashtë kornizave të shkencës, dhe nuk mune me dalë jashtë kornizave të profesionit që e kom. Pra ndaj, nështar nuk i kem përmbush ato pritëshmëri që i keni pas për me bo një show program, po... Ja, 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 prof, tama, na, ja, na duhet me folë... ...mesaj që seksi nuk është show, nuk është hajgore, është... Për një me ashtë. ...është një aktivitet i mirë, është një aktivitet... ...kojësat serios, dhe është një aktivitet pa cilë nuk o jetë. Më ka pasra, prof, një herë me një gru mëte, një farë muabeti, një farë njërë interesantë dhe e vetë asof mi i ka. Tha, i këm 14, tha, 2 më kanë dekë 16. Tha, shvaloj, non, thash, mërë për më vjen këtë, thash, se ti të njetën ko ke konë me ngarkes, a përden, se gjithë mund të uja 7 zone, për tha, që me boj, non, tha, zot, i falke. Ma shumë kanë e në spital së në shpi? Ko gjithë shumë që, ajo gruë, që ato grosi i kam posë 15 lindje, qash kam posë mërdhune seksuale? Edhe u kry? Për fatë këtë qash kam posë. Për para ka qenë, në shumë kultura, në shumë religione, ka qenë endalu me madhona seksuale me një gru shtatë zonë. Por nërë muj, ka qenë shtatë zonë... E mas e dollës të prof, deri kur për shemull mund është me pas madhone gjatë shtatë zanisë? Deri në momenti në kërë gruja hymë tavolin me lindë. Qetë po shaharin? Po shaharin. A përse këmë ka pa kalëzru profa? E da dhe në cilën mosh, prof? Thash më herët, mosha ka mosh vesh me fillu, është mosha e mitër, si të ka nërë me ligjet Kosovës, është mosha 16 veqare, e tutje, pas taj është long life, të njetën. Dhe dilsh në autostratën që vesh shkelja. Na jem me fatë që pojetojnë atash në këtë kohën, kur ka zgjidhje për gjithë shka. Me zbolimin e këtyne barnave. Barnat jenë vesh vija parë, jenë edhe nja 3 vija tjera, ku së funksionojnë barnat, ku është vija 2, 3, 4, edhe unë i këshilloj pacientat e mi, ata që vinë, thëmë veç, a keni me kërë me bo seks? Edhe një kardiolog të mirë për zemrën, unë ju garantoj të njetin. Mësna, maru në rinia me shto farmiol të asë uvorë, a ju, bojnë dëmë a ju, a vetë alloj herë, bre? E ke vetë alloj herë, e ke vetë për mjohë. Bashë për rini, që të da një minut, në këshilë për tritë. Po, kësha pas një mesaj për rinin, për moshën e re, sidomos të seksit moshkull, për djem të ri. Mos përdor një barna, mos përdor një, për ju thëmë, ashtu që shi i njojnë populata, mos merë një viagra e cialisë që nuk jënë për juve. Viagra e cialisë jënë barna që jënë zbulue edhe që shërbejnë për i mejzenuan të gjakut për personat në moshë. Personat e ri, për djemë të ri, veç i marrin këtë, nëse kanë efekt, kanë efekt të rrëshën, placebo. Sidomos, ju lutë, mos përdojnë një mjalta, mos mërë një qokolada, mos pini gjona që jënë të paverifikushme, që jënë të futë në rrugët ilegale, që se kanë një etiket për agencionit barnav, sepse mundi me riziku shumë shëndetin jo. Mas shumë të që mundi me dëmtu, është që mundi me kryu vashmërin të ajtyne. Një vashmëri psikike, jo fizike, e që ju bjenë të lashe shumë njëtën përdeshme dhe njëtën seksuale. Prof, falëndejët shumë, jak në njëz vitit mirë e marë, i shala në shkën që shto këtë viti. Urejtë ju shkaj mirë, e marë e musullan lëkurë, sa ma shumë, ma mirë. Po thua, i këna bo do vjetë, prof? Vjetë janë veç numra, se kësi nuk një mosh. Në mu ishim, prof, me takoto ke farë pune? Gjithë mu, një veç me dashtë është. A tua? Jolla, i vëtë në veç partnerës, Fila për shkata në këllon të të të, pëndeshë të të.
Ciao! Ciao, më bëni një herë që keni të njëtën! Qa për përtet, mëre? I'm not listening to you. Listening? Spot nim se e të përtit të mo... Kja bre. Po thët me nuk pjeni, po thët se... Marrë, shka pa kankjes, të në po me full zdi. O njere, ku jetë o mi që ku fjetë e mija? Kur ku njere, s'pë të qaj ku fjetët e uave, s'pilo s'u ku fjetët ua njere. Po të shpina në parking, njere. Jo, për se ja pe ka del. Më falni që u vënova, po ketë ti për heavy traffic. A, po? Heavy shka? Heavy traffic, njere, kolon e dendon. A, kolon. Nejse. U mush Prishtina te për shumë ka të nërë njëre. Edhe na Prishtina lit, s'po kena ka me vëzit. Edhe njëre, kesh në këmun me e bu një story se në gjurnalist jam. Gjurnalist shka? Gjurnalist njëre që gjuën e juve dhe me thonë gazetare. Aha, gazetare. Tani njëre, ma hangër shpirtin kolona. Se po bo të ora 4, krejt ka të nërë të jebë zërë më këthin ka të unë atyna. Te për të marë për bojë qëtetit, krejt blok. Kesh në komun edhe u takuan për parimi njëre. U këthi pak. Edhe a i shënë gjëntel. Po njëre, ju kishë tek një fjallë. Të në kohë në kohën të e thonë, Prishtina për jetimeve, Prishtina për jetimeve, ne ka tesh. Edhe në kesh të e pyta. Për kryetorin për të? Po njëre, po për parimin, edhe në isha të e pyjtë se që ka me ndodhë me qëtë kolonë që ka bodhë në Prishtinë, i hini tipi felet, kolona amunet me konë shumë produktive, se që atë konë njerëzit menojnë ma shumë, edhe përjetojnë ma Prishtinën e përjetimeve, ka njëre nga ka lodhë, besëm që nga ka lodhë. Edhe në përgjithsi krejt që ta politikonat kur përmajrë një intervjist, krejt për janë shumë fake. Mbra pas kenave, ta gjujnë shumë ashiqare, tepër, tepër, tepër shumë ta silen, edhe kështu direkt hish në kuqen. Kur dalin para kamerave, ndryqin krevatat edhe setrat, edhe bunë këshin ameliace, kitën ftyrën e ndrojnë. Shumë janë katastrofa. Cili politikan ka shku mas shumë ti nerva ku e ke mon intervjist? Qështë? Lëtë. Krejt gote. Krejt jana? Pa dhe ujë, që ka orë që ajo, që përdojtë kjo? Qa si njëri? Me që ra fjalla bre njëri, mësaj e qëto. Nice. A di një politikan që është i hull edhe i kote dhe i kote du flok të zezat, që të s'po flok heq? Qaj njëri ka të folë folë se me kënë të lpinë lpizëra, besëm. Qaj njëri dhe me thonë që sa erë të pyti që ka kërë nuk dhe me u përgji që ka gjithonë, veq e hem felet, sak ne i sani, kërë një pytje kërë të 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 Isha të e marrë një intervjise dhe ma se kretëm intervjise në tha e pëse s'po vjen me punute, and I was like, po në më punjëm, tha, jo njëre tha, po vjen tha me punu në punë shtetit se ma mirë. Edhe unala me minu, thash, e okej, qa me punu në pra në punë shtetit masi më këtik, tha, po vjen me bu asistente jam, ja. Që pra jere? Njëre vëq me ta të këqyrë, edhe po direkt, po ashtë qare ma gjujka. E gjujka? E, cëmë isha me marrë me mena, katastrofë. Nëse një rap jo pëlqana jënë vesh mirë. O, shumë nice njëri, mos nga bo me i vëqë kontinu njëri. Në ma njëri, mos nga bo rafsh të lukëna. No njëri, no nice. It's very few. Qëtë outfit vete kom zgjithë, edhe që ta thoi një rap dëlqenë. Shumë bukur njëri. O, bukuri beautiful njëri. Në njërit njëri vete kom bo, edhe që tu flokës të një kom dreda, me thonë drejtën mi ka bu my brother, sa ishtë hairstylist, edhe shumë sikë është njëri për një me ha. Që dëni më mi thonë jo bo dhe juve dëve, pa pikë probleme njëre. Që dëna alimi. Aty e aty ta? Jo, jo, në kam, aty e shkajte alta heri salon që kom dërdani. Okej njëre, s'pi thonë për asë njënin. Në qështë dosh njëri? E qao se anë po go home. Njëri, asi Prishtina përjetime, api mërë shto? Si harove vesht njëri. Qao ka të nërë. Nga në tana njëri, muzikat shkajsh. Anish, një deputet ti hole i zjec kish pas flok të njëri, najs Prishtina përjetime. Ama njëri ka të nërët, kur pëllësho në ora 4 për njëri. Njëri, trafik e driving njëri. Have heavy traffic. I am journalist njëri. Që në gjonë të ju të thët gazetare njëri, a ju guptan? A një kërë mora në intervjist njëri, journalist njëri, a shë qare njëri puta gjujke. Po njëri. Gzuar njëri. Gzuar njëri. Gzuar njëri. Thank you.
Njeri. Prishtina për jetimëm, njeri. Prishtina për jetimëm. Have it rafting, njeri, have it rafting. Ko po mi qanë ato dhe gjojset. Gjornalist, njeri. Cili prej ju më kini thirë njeri telefon, për do drita që ju kam prishu për këto. O, Feride, elo, lele, mëj Feride. Se për bërë s'po kanë zërë një që kamerat jam këto. O, mas e ftyre jam tybën këvë për kamera. Jo për diqka, po javë Diegi më vend s'klub të njavë qesë. Kur e ilash për të së në gjoni, mo? Po, falni për që kam gini thirë. Ti po falë që shumë, s'po di që munol. Tregona për shka e orë, a kusht ka thira, për shka, lo? Pa ma qut mesajin mërë, cili pe ju e më qut mesajin? Po, në prej këmë thonë për një radiator që u prisë. Se s'po kanë të bra dhe mu, pra. Po, se dita që vjanë e për radiator. Ah, për radiator! Po? He, për radiator, dje keshën A jeti dzigu? Thash po, vetë, dzigu stohu jëmë. Apo vjen mu ma nëzej se mu ka aftof? Qysh me thash me orë më të nëzejën, pëse s'po të nëzejën burë jëtë? Po aj nuk din mu ma nëzej kur të mëftofës? O, e kish pos, adza. Ma ka dhonë një. U bona nërvaz, e t'ja noli telefonin. Shë? Unë jam burrin dërshëm, jo për diqka, po e kam të losëm me shkum janë zë i grave të halkit. Edhe, apë telefoni. Shuj. Alla. Alla. O, apo vjen mu ma nëzë i radiatori se mu ka aftof. Apo radiatori kia? O, ato, jeshi ku me orë më ta nëzëj, po ato, flokë, flokë më ta bo. E janë olla telefonin i murat, rapdam, delu, nisam. Kur s'po shkoj të shpjesaj, që ka me po, që farë pasonije kish pos, ka, ka. Te dera, ishko një minik i vëgëll, ato e ka përceva me njëherë. Kur, te dera, i kish pos asë i dere me shpihën, hypa në shkollë. Edhe ki tjetërën, pesho të ordhë. Më ka dhonë në njerë ato më ka dhonë, të më ka qirë dhjerë. Njët, hajt urdhëna. Me që ku morë shkot, se në kum ditë më që ku morë me vejti. Kure vejta, me që ka punën të ojzuj. Tha, unë jom deputete. Deputete, i shkona si deputete që tybe kush nuk eshe, dhe që i merë ka 2000 erën mujtë, kush zonë nuk janin. Edhe e që ndërënën kur ti vynë, Me votu ati shifit bet, a bë me fëllë! Se që si zoni e kish, he, dhe thash, zdeshta me t'zgoth laf me ta, thash, depotete ku e ki radiatorin? Fan dhomë gjumit, i mura shkollë, trap, se kam qef me jetë shkollë, ka një me qitë, jesë kur dikush ka dy, po ka një, hajtëse, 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 dole atë. E qina derën. Qika me po? Fotografik nej, fotografik nej, fotografik nej, fotografik nej, fotografik ho, fotografik ho. E thashe që të hojnë deputete që apo të vynë të avanë. Se këto, kom qef, kur të sholi derin, se kjo ma ndrejgjë ditën, ketë fotët në albin kur të t'ishin konë. E për, veç një fotografi, një pasyre, ishkon e gotë, që kaqë, saunë. Bëdën, që kaqë, veç më këshurë zahet, a nuk e di që ka. E dhe, I thash depotete, po e paske mush, ves paske lom për këto, e nuk kina ma fel. Thash ku e ki radiatori në i depotete? Thash që, ku është, ishkona si radiatori, pik-pik sistemi. Kur s'kisha pas po? Jo, afruva, e mëra shkollë, së oni madhë, trak, trak shkollë, trak. E këshme, thash depotete, që sotu ka aftuf? O, mu ka aftuf, pe që më ka shku burë në Austri. Tha shoj depotete, për radiator e këmë. Tha për radiator dhe, o kull nuk ishbo. Për depotete, që so radiatorit u kaftuf. Tha për radiator e këmë, tha pi që më ka shku burri në Austri, mu kaftuf. Para më në ti, burri depotetës në Austri. E na që ka presmi këto, e, nuk ku pa kë, ja hi e ka ojrin. Thash, depotete dhe te euro. E pse dhe të euro, ti kur gjo nuk bane. Thë shoj depotita, ta nëzeva këtë hamëm radiatori. Po po dhe,
Sa nuk bone? Se që shtoj një mësu të e vijet shtetin jo që 20 vjet. Po me neve këtu sanën nuk kanë mjo funksionu as diko hini, kës diko dun. E të mba nervas. Por e se kam unat sklup të në që mdel ka njerë. Në zena, shumë temperament jem. Ta qet. A, ba qet, thash ti marrë donat, ti a doj kryt, po. Nuk rejna në me kërka në burë se na pun tërti na mësu. Më na i hongën njërësën. Na morin qaf, na thirë. Për çka dush të merë në qafë o burë, sens t'i pagun. Thashti, e deputete 2000 euro i merë, sen pa bo. E unë 10 euro nafti, hargjita të i thaj edhe këtu. Ti po ma ha ha ha, ti po më qara veshër. Na ta, thashti, s'me va burë. E mëra shkollë, hasht nisna, se i mësu që shtë, të rabë. Kur ka bo dera njëtë, burë i vetë. Ua, tha. I shkonë, thash, keq kuptim burë e të minë. Babe bu, babe bu, kaka kup, ty po t'keshët, a? Ua burë, trupi e me din, ka pe kup për notën e mirë, se s'pas ka sen pe juve, leva hile, toshri zene, që? Si krejt o stohat? Krejt, për që shtu më skrofshan lekurën e tyne. Anime, da me tup, e ka pe kup. E ka pe kup, e ka pe kup. Shpion ka dhe ullat të këqyrë, keq kuptim, keq kuptim, keq kuptim. E la keq kuptimi gasëm. Po thua? O, ty vëse... A u keq kuptua? Po, keq kuptimi gasëm. A u tut? Jo, kë u tut, kë ma shumë u tut, se kë u dosh mi morë porë, sa dhe tërë pra ato si në konkurgjo, pëtër. Po, jo, dhe... Po, kë... Ka për... Te apove, që shë spjekoj, ke ju hi, e ka kësirë, e të kësirë, se ke ka kësirë në detoja, vëdhen, të kësirë, e të ka, e ti, e hina, e i thash, këtu në... Edhe pjusë të ke, ku e ki? Pasha, që sos për të stuf, qërët? Po, vëzë një kam, kur kur zhvalloj, ba djova së tre. Që shbaj kështu? A, po, bre, po. Shbaj kështu? Po, vëzë ato... Madri, jëri. Që shkej ke një farë, një farë tërqetë. O, lene. Es ist mir scheißegal, wie es gibt keine Flüge, wie geht sowas? Neser ohne Kumukthü, Patjeter, hitsch nur kostum interessu. Hey? Hey? Aber mu urpak? Popo urlo. Okay. Ajeni mirë, ajeni lodhë? Ja, jo seni, jo, ajeni mirë. Mirë, heq mirë me thonë drejtë, oh my god. Peq pak? Fale kesh. Po. Nice, a ban me full pra? Po, a ban me kesh na? Okej, bon. Po. Ani. Ani. E, kështo se, une jam Shqiponia. Une jem rritë në Gjermoni, edhe jem li në Gjermoni. Jem këthy tash në Kosovë se ne javë. Okej. Okej. Po, ko kështë të cu diska, shka ki? Shumë, une jam shumë... Jo, ne. Spu di që shme njës. Adin, shumë shumë është të mërshme që om ka ndodhë krejtë. Shka ka ndodhë? Këqyre. Une... Para dy vite i këm bli një qëndë vogël, adin, a i ka emin Spike, i këm bli Firezaj. Ej, adin që shma kanë bru qatë qenë. Une jëm shku me bli, adin, Instagram i kanë që i teper, teper bukur e krej, ku jëm shku sa gjëna, oh my god, që ka që vogël o konë, adin, edhe i kanë hikë prej prindve shumë, shumë herët, apo din, edhe kështu se tani ma kanë shumë me një kofe, ato kanë dhut, adin ata noodles, e kështu se duken se noodles e krejt, edhe me mora e krejt, këmë thonë, me një herë une këmë me mora, edhe këmë me adaptu, adin. Spo di që shme një se është shumë traume kalzua, për din, kështu si, hej, mere me menë qenin ma kanë re. Ani. Qka ani? A jeni normal? Mere me menë ma kanë re qenin, se ka le qeni, për qeni me folë smunet, a është ashtu? Ani. What the fuck? Nese, veç paka, nese s'jom mirë. Qëre, pjanisi mi u kalzu, okej? Po. Masi ku ka ndodhë që aja, une e ku marrë të një qenin tem, edhe ku ndosh me që u tosh, apo din, se qeni e ku, fakt e ku një shampon, edhe ja bli 85 euro, shamponin se e ku ma shtrejt se hola sheride, që shë e ku. Ani. Shtose... Adin e këm dosh me shtin tush, ja këm qitë shamponin se është ka që shtrejt, është e lëmirë për me a bo masajën, adin, për me bo masajën se ka post qeni edhe une kena post trauma. Hej, ja këm qitë shamponin, dhe ishta me qitë ujin,
Spat uj. Hej, mere me mem spat uj. Aja nuk është normal. Ditën e parë kur jëm arë une këtu Kosovë, adin, s'ka pas uj, s'më me kuptu, une jëm lindë edhe jëm rritë Gjermoni, po kur s'ka ndollë une me metë pa uj. Tani ma bëjshën, adin që kanë thonë, prit do orë, dere vjen uje, tani prit apet do orë, dere sa nëzehet uje, nuk e di përse më nëzeh uje, me naj farë bëjler, a naj sen, oh my god, nuk e di, adin. Po në që të nëzeh mujtë me bëjler? Po ka shqetsu shumë për drihe. Shumë një në kërë. Se di që shmë jo thonë, a po din që kjo është shumë rënë, po tash edhe më rënë. Hajde. Pret, si që më kry halo. A din që a kanë dollë tani, më kanë që familjes më shku diri që baptore, a din me marë dhe gjysë se janë, kështu me kryp e le beberi, kështu. On e të shku, a din, on e të shku bire, a din që shjem shku? Që shtë jem shku, a din, për mus më pa kërkush, se kanë thonë sa ma botalic e kështu, sa ma mirë është për ty, a po din. Unë e krytë veç me hi për fundi kështu, adem veç më më shef krejtë, edhe të ingu të një atë tjetërin. Hej, loqë, këta hongë shë pasaportin. Oh my god, what the fuck, që është a jam më hongër pasaportin? A i të të hanë më mirë që vopa, në i sen se më hongër, apo du... Oh my god, shumë dhe qysh, nuk muj me koptu shumë jam dhe qysh këto djem Kosovë për mas. Hej, adin ato jasht, ata Gjermand, oh my god, adin sa cute janë, adin ta bojnë. Hej, kan ich dich vielleicht auf einen Kaffee einladen, oder kann man dich eventuell kennenlernen, oder sonstiges, adin. Edhe dhe qysh shumë dryshe se këto. Edhe tash e kam edhe shtira, po din se i kan edhe për interes e kan shumë. Adin kështu se nuk më shojnë mu se figur, ose mu e se njere, ose lëllëp, më falë, se s'ti ka neherë me folë, adin më falë, okej. Okay. E kështu se ata më shojnë mu se figura, po dhe më venë se më më këqyrë shpirtin, ose venë se më ka me mu, me këqyra mu në bashkë më bo, ose në e sen, adin, veç letrat. Më duket, no që shtuket në njere se ki letrat, super je. Kështu se une jem lindë vitet e 90-ën, për që ta e ma kanë jep emrin Shqiponia, se na nuk jena kanë këtu, edhe për respekt e Kosovës, ma kanë non emrin, adin. Shumë bukur. Edhe na jena mësu, nëjse babi më kam mësue, edhe familjartë, se gjithë që ishme martue në shqiptarë. Edhe une kam qef, adin, shumë kam qef. Shumë mirë kam mësu. Ashtë shumë mirë me kulturë, me krejtë, apo din, ashtë super mirë. E kështu se... E kam shtirë, e kam ekstrem shtirë e kam, apo dhe nëse së pëmoj me kuptu për shemel, e kam në holë. Holë ashtë rritë se ju këmë kalzu se i ka shamponin që e një jam. Strajt. E ta po dhe, oh my god. Kështë se, aja ka thonë, hej, shëponin gam e kena në gjallë për ty. Sa shë që kene për mu, po këtu ka kështë se ta qesin, adere, në njoftojnë, e kështu. Me mësit. Me qëka? Facebook, me mësit, kështu. Kajna, në basura zaks. Of jen fall, kështu se, e këmë thonë, okej, nëse keni qef, unë e me njuftu, dhe kanë, jem kanë dakart, apo din. Oh my god, atin qësh e ka pas emri në gjolli? Qësh? Ham ju këllëzu për në të, edhe ju keni me kirë. Hajt. Okej, e ka pas Jeff. Për emri në gjolli. Si gjezbe. Ku, ani, s'ja prisha a fola me to. Hej, pyten e parë se ma bani a i djali, mere me men. Pse të ki Instagram? Hej, unë e ja bona, sorry, I'm influencer, po dene, thash, ajo është puna jeme. Kështu se Gjermani se je ato, edhe je bashkë me to, a e ka bile kështu couple goals, se i kena Instagramin tani bashkë se i ka në kështu adin, edhe për shemëll është tani ajo qika, frajeri është ato qika është këtu, edhe aja e vën kështu, edhe aja e vën, oh my god, shatës, ich bin so stolz auf dich, du machst das so krass gut, mach ima vajta kështu adin, është pro ta jep atë energjin të mira. E mu, mene me men pa mu mjoft heq, adin veç Instagramin edhe emrin, apo këptën, me njëherë pshele Instagramin. What the fuck, qysh me mshil Instagramin, qysh unë me kom bashk me tonë se ajë nuk më besëm për në Instagram. Nein. Apo din, geht nicht ura nicht, ich finde das echt nicht normal, ich weiß auch gar nicht was ich dazu sagen soll ura sonstiges, aber das geht überhaupt gar nicht einfach. Oh, më false, im Habib Club, okej. Kështu se këqërë, shumë
Shumë është keq që është të ndodha. Keq, a ne, a dole, vështë. Si hej, mere me menë si një javë si jëmë orë, veç një javë si jëmë orë, edhe më ka ndodhë. Këqyre, edhe i kam punën unë i kam, me internet, do me thonë për mes laptop, ju e dini që është laptop, po, jes. Kështu si, hina një natë, adin kesh ullëm, të nejtë, kështu si mas mire, i kom marë laptopin, i kom gjelë, i kom shkru, i kështu të i këqyrë, bam, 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 krejtë mirë, oh my god, veç ku s'pat më strui, mere me men, jo se s'ka pas veç strui, apo din, po as rrim s'ka pas, e, jëm që dit krejt, ku jë nole dhe dritat, oh my god, që është aja? Nole në gjithë, që më po. Po, unë s'moj me kuptu për në me shumë shumë është tjirë, nejse, për ndryshem kanë thonë me thirë dhe kanë telefon kid, a din ata se e kanë për rrim strui, a ne e këne kid? Kid, zi. Kid. Kështu se, e thira telefone dhe ma bëjshin, unë e i thash për shëndetja, jeni mira, jeni lodhe, kështu, po, ku është probleme, i thash, s'po moj me fitu ma opore, ma kene prish bëznisin, adin, a i ka thonë, jo, o kol, trafo. Trafo. E tha, qysh o kol, adin, unë e jëmësu se e kol na i fa bëtërnd i mere, ose na i kosh ne jenë se i kol, apodin, thash, qysh i ka kol, a i atë ne, ja qysh i ka mujt me kol, apu kuptar, hitë s'ku mujt me kuptu, oh my god, what the fuck, kur s'ku mujt me kuptu. Ne i se për ndryshe, s'moj me kuptu, ma kanë rejtë qenin, o me qeni pa u pastru, me shampon halo është, apodin, kuku, plus djem po ma shtrojnë apo din, shumë shumë është keq. Krejt senet jam të shku posht e kështu se shpresoj për gjithë kanë se Kosova ku me shku gjithmonë ma përpara edhe na kena qef venin tonë me orë, po të lutë na mos na bëni ka qëtirë. Për në me pritë, au, pritë pak, ka ka orë, oh my god, ka ka orë sëryja, rryma, edhe ujë, dhëtë me pastru qenin, edhe ka, qau. Ale slanet. Ale mërë e faka, da shë legjini? Halo, kjo nuk është normal, unë e këmë ardë Kosovë, Kosovë nuk e ka struj, asë rrymë. Asë i ku drita njeri. Unë e konë të punu laptop, e që fa, kurunallë rrymë. Nuk kalë trafo, në vitin 2024, ishë glajtë njësë fështeni, ishë kanë letë probleme, i takë leqenë se në hajne. Nuk ka edhe njësë, a da zisë najsë probleme. Nain. Nuk ka të bongë shtu, të thot gajlë, bravo. E gajlë, ka njësë fështeni njësë probleme, ishë gjevë gjetë. A kështë e ke, para me ndoj që që ka posem një qef qef. E kini me kesh edhe ju që ka thonë, a kesh di? Qef qef, oh no fuck it, qef qef. A po shkojmë? Po shkojmë, në vazhdim, në vazhdim jemi me bloku në marketingot për sponsor tonë, për ata që nga përkrojnë, për ata që nga përcjelin që në besnik këtë emisionit Folë Kesh. Që nga mbështetin gjithmonë. Shkoj me Profil Star. Profil Star është një fabrike mobileve, zakonisht është ngrej me fabrika kryesore. Për Ferizaj. Saloni i madh është në rrugë Ferizaj, Prishtinë. Një fabrikë e sofistikume që punon me CNC, qka të shesyni, këta e marojnë, veç të me bubërësit. Ta natë mira t'i kisha të. Vish do të me morë metra në me motë senet, këti i gjonë atë. Profil Star. Vashdo me Ajdini. Ajdini, shpedicion logistik, hertën Gjermanis. Por alesht, shpedicion bënë në krejtë Evropën, është një bashk advetor i juni, shumë i sukseshëm, prej Gostivarit, që bepron në Gjermani, Ajdini, shpedicion logistik, për krejtë ata që kanë me bu shpedicione, drejtonë të Ajdini. Që e ku e këni, Ajdini, vishla i mërënu, me tanat të mirat e ki? Tash bëgë a jelë, tash në rrugovë ka roborë. A mu i me shku për vikend? Mun është me shku për vikend, ki edhe ofertat mira, edhe kjo është një diaspore jona që ka investu në bugë të rrugoves. Edhe ko gjatë do ofertat mira? Oferta shumë mira, kush dënë me po rrugoven për ata që se kanë vizitu, për ata që kanë vizitu, duhet me udrejtu të buga hels. Ashtë me bërët vetena? Me bërën me vetena. E kjerën ku për që me nëreq? Kjerën zakonesht e qëjtë Arditi Servis, edhe Arditi gjindës të në rrugën Prishtin Lipjan, po më rritë që me ija në krojnë e djo, se këti ka me kradjathën. Si me ka angleza kë, kradjathë. Këtë për servisem, për shka dhe që tjetë me u drejtu të Arditi servis. Ma shtinë në qefë, ta shohë në do të bomë Mercedes. Edhe drejtë Arditi. Drejtë Arditi. Vazhdojmë, ja, fale keshë këka. Edhe që atje i kime edhe një dyna kanë metë. Dela, nej. E ki alem. Shkojmë e prodhimet vendore.
reluksin edhe arsi kolën. Cilën e kështë pi? Për mu njajtë krejtë mira janë. E unë e trijat i pi, jo trijat për tana lojtë e arsi kolës. Prodhim vendor. Arsi kola, korporat shumë e sukseshme në prodhimin e lonxeve. Po ashtu edhe reluksi, që është që për ngjyra, për fasada, për gjona, për zbukurime, për ata që dojnë me zbukuru vendin, kërë jo rrinë, drejton të reluksi, si që me retja, bleni arsikula, edhe knasja unë. Kështu që jo përshëndes, ju rrejni natë sa matë mirë, edhe me një kongë vazhdim, ju thëmë natën e mirë, miru pafshim në edicionin e radhës. Natën e mirë, ora 12 për mshelum. Ja, sa 12.